Valide Harresses. Poesia Ngashiponya Panayote. Në dorën time, valigje e rëndë plumb. Brënda saj, kujtimet ka një mal me pluhur. Kujtimet të gëzuara. Kujtimet duke qarë. I kam shkruar me dhimbje shumë kohë më parë. Në ditarin tim, me kapak në gjyrar. Kam shkruar çdo emër, çdo histori të jetuar. E kush do ta mendon të këtë kohë të malkuar? E tërhejt zvarë valigjen për lumë të rëndë. Oh, dua të përtase gjithë shpirti më dhëmbë. Ku shkuan va? Pse u harruan? Pse lam detin të na ndajt për gjysmuar? Me dhimbje i mbylla në valigje fotot e vjetra, me qindra mesazhe dashurie të shkruara në letra. Në një cep të saj, strehova lotët e mallit. Vitet më rëndojnë mbi supe në rrudhat e ballit. Çapite me dhimbje, me valigje në dorë, malli më rëndon shpirtin sa një mal me borë. Në rrugën me gurë numëroj hapat, aty i shoh të gjitha kujtimet e largëta. Duhet ta hedh në gremin harresën, që valigjes së vjetër t'ja ul peshën.